Mungesa dhe ndimarjes për menagjimin e situatës e epidemisë koronavirusit COVID-19 soli shkarkimin e prefektit të shkodrës Qesk Midhja. Lajmin e bëri publik vetë Ministri Brënshëm Sander Dhejshaj, duke pranuar ato që dy dit më parë të vënjë qenëll për soli për mes edicioneve informative që shkresat e prefektit për në kosh dhe institucionet nuk zbatonin vendimet e ti duke e këthyër prefekturën dhe një institucion të pavlerë në një kohë të pasakont kur i gjithë vëndi, po përbalet me pasojat e koronavirusit. Ky është marrë në kuadrë të përpjekjeve për një mështetje më të madhe nga në qeverisë për shkodrën në tërsi dhe sidomos për mështetjën e masave për të e gjendjes së kryuar nga pandemija COVID-19. Nëse kemi shprehur rezerva deri tani për gjendjen në Shkodër, kjo nuk do të thotë që të gjitha vërejtjet janë adresuar vetëm bashkisë atje. Në mënyrën se si kanë funksionuar apo nuk kanë funksionuar gjërat në Shkodër, kanë ndikimin e tyre edhe drejtues të caktuar të degëve territoriale në qark, si edhe vet prefekti i qarkut, si përfaqësuesi më i lartë i qeverisë atje. Për fat keq, gjatë asaj periudhe të pandemisë është zhbretur një inerci burokratike e papranueshme një hezitim për të marrë përsi për, si për përgjëtësi dhe munges e leadershipit, ashtë të domës doshëm si domës në situatat të tila, kur drejtusit duhet marrë në përsi për, si për përgjëtësi, kur duhet marrë vendime për të cilat jo domës doshëmërisht e gziston në dojë praktik e konsoliduar më parë. Situatat të tila kërkojnë iniciativë dhe vendimarje. Hezitimi për të vepruar dhe për të vendosur mund të shkaktoj mos veprimin i cili siel pasoja të pa parashikushme. Mungesa e vendim marjes për menajgjim në situatës është arsua kryesore e vendimit për lirimin nga detyra të perfektit të qarkut shkodurë. Shkodra rëndite qyteti dytë pas tiranës ku përhapje infekcionit ka qënë lartë, më sot janë shënuar 53 raste, për të menagjuar me efikasitetin më të lartë situatën, qeveria ka vendosur të ngarkoj me të tyrën e koordinimi dhe drejtimit për të të gjithë degve territoriale të qeverisjes në këtë qarkë, zë vëndës e brënshëm Besfort Lamadhari. Kras kësaj, Lamadhari do të kejtë të tyrën e koordinimi dhe bashkëpunimit me kure bashkjakët në interes të daljes sa më shpejt dhe më let nga gjëndja e pandemis. Komandimi i një zëndës ministri të rëndësishëm në këtë funksion të lartë është prekje e rëndësis që qeveria shqiptare i kushton administrimit të gjendjes në tërsi dhe posa qërisht të gjendjes në qarkën e shkodrës. Me këtë rast, dua të ju kërkoj të gjithë drejtusve të bashkive në qarkën e shkodrës, gjithë drejtusve të partive politike, intelektualive, medias, dhe gjithë atyre që shkodrën e shohin si krye qedrën e shumë vlerave shqiptare, që në këto momentet kalojnë në planën të dytë, shumë djeshmërit vogla individuale e po partjake, për të fokusuar vetëm të shkodra, e cila është shumë herë më rëndësishme se sa të gjitha voglësit që marrin nga një herë pa drejtësisht vëmendje dhe, dhe energjitë më dhajë. Vitet e fundit prefektura e Shkodrës për fat të keq edhe pse është drejt për drejt institucioni më i lartë që përfaqëson qeverinë në nivel qarku, ishte kthyer në një port ku të emëruarit apo të zgjedhurit hynin dhe dilnin duke i marrë edhe me shpërfidhje shkresat apo porositet e titullarit. Kjo u pa edhe në menaxhimin më të fundit që u b COVID-19-s me tregje kaotike dhe pa kushte higjieno-sanitare, me lëvizje masive në rrugë sipas dëshirës së vetë qytetarëve dhe me kryetar bashkish që silën si pas kapriqove të tyre, dërsa në të rren, mungon të vetë prefekti, zyrtari larti i qeverisë.